në intervistën e dytë në emisionin katror, ku me mua është drejtori i Bota Press, Faruk Nura. Faruk, mirë se jetë në studio të First Channel. Mirë se gjithë, faleminderit për ftesë. Ndërsa, ne sot do flasim për gazetarinë dhe politikën. Kemi dëgjuar shumë thashë theme se është e politizuar ajo kjo apo të ndryshme, kështu që do të kemi mundësi për 30 minuta me Farukun të diskutojmë rreth ndikimit të politikës në gazetari apo edhe gazetarisë në politikë, se besa edhe gazetaria është e fortë ndonjëherë që e bën politikën për vete. Faruk, çfarë mendoni ku është gazetaria sot në kashi politikës? Realisht, do të luaj që gazetaria të jetë një hap për para politikës dhe para opinionit, që të ketë informacione shumë ma konkrete, përshka këse determinan edhe zhvillimin e një shoqërie civile, mirë po të nënë Kosovë është pak sa, ta thojmë drejtë, me përzirë gazetaria dhe në politikë edhe me biznes, dhe kështë realiteti që është vendin tonë. Si më ndoni të në thëtë, pamundësia për të egzistua një gazetë e pavarër, në thëtë, apo përqenë e pavarër, ndikohet edhe nga ata cilët e financojnë, nga biznesit e ndryshme, nga politika? Më pikërisht kjo është ajo që e thonë, sepse në shumicën e mediumëve ka vështërsi financiare. Jo e dini mirë, se tek në Kosovë financohet dhe ndihmohet pothuajse vetëm televizioni publik, RTK, ku me gjithë mjetet e mëlloja që i pen aty, prap ka probleme, prap ka ankesa dhe të tjerat variojnë me biznese, me mbështetje, herë një krajt politik, herë tjetrit dhe natyrisht që kanë mundësi ka i herë edhe të dolin njështë etikës gazetarisë dhe njështë asaj që do tjetë një informacion sa ma komplet dhe sa ma i pranushum për qytetarët tonë. Faruk, cila është arsyeja që filloi Bota Press? Ka diçka të ngjashme me botën sot, është vazhdimësi e Bota sot, apo diçka tjetër? Bota Press ka filluar që 2 muaj nëse nuk gaboj. Po. Kështu në vëtë ka filluar si jo, portal edhe si gazet ditore. Për ditore. Realisht nuk ka. Ka të ngjashme, ka është një pjesë e stafit që kanë punu në Bota sot. Bota Press është themelu në Prishtinë nga unë dhe nga kryeredaktori Ajrosh Morina. Ka një politikë redaksuese të normalisht pothuajse me i them na e djathtë. Për krah pak ka shumë politike në djathtë në Kosovë. Dhe her pas here mendohet se është një kopje e Botës-së, por realisht Bota Press është një gazetë krejt tjetër. Dhe ne po mundohemi që në shumë shpejt të bëjmë një politikë redaktuese ma komplet, që ju përgjigjet gjitha interesat lexuesve tonë në Kosovë, ata që e dojnë, më thonë, Botën Press, edhe që njofim pak shumë edhe shkrimi dhe opinionet të kryeredaktorit edhe të stafit tonë, që punan si në web, ashtu edhe në gazetë. Është krejtësisht e pamvarë dhe ne mbështesemi në kodet të marketingit që ekziston nga bizneset kryesisht tonat. Kjo si zonë thot është mbështetur nga bizneset. Po sigurisht se kemi çdo herë agime, nëse përmendet figura Rugovës apo figura të cilat kryesisht vinë nga Lidha Demokratike e Kosovës, është e Bota Press që largon e para. Ragon për arsye sepse është bom mjaft marketing me figurën e presidentit Rugova, dhe ne mundohemi që presidenti Rugova të ketë vendin e vetë në gazetë edhe në web dhe në gjitha shkrimet tona ashtu si që meriton. Dhe mund pikrisht ne në pak të lidhëm ndoshta edhe emocionalisht, edhe unë si pronari gazetës edhe një pjesë e stafit aty, sepse është një rrugë kogja e gjatë që kemë punu. Dhe në mundu të ndjekmi politiken e presidentit Rugova, që për mua është një politikë e cila ka ndihmuar shoqërinë përgjithësisht, vetëm Kosovën, po gjithë shoqërinë shqiptare, se si duhet ne shqiptarët të qasmi vlerat tona që i kemi dhe mos t'i hupmi ato, non-stop, shpesh herë kemi reagime nga arsyet tona shumë
Po thëmë ju emocionale në ashtë shpesherë, sa sot të argumentume që njerës edhe ne i kërkojnë. Dhe realisht, unë kam qenë edhe fundtori i ti edhe ke nuk më hojtë dhe mundohem që ta të mbrojmë në format të A është të pavarë, bota të thështë? Po. A shkruve ndë njëherë mirë për për të kënë aty? Ka ndë një shkrim që shkruve ndë njëherë mirë për subjekt, jo për qeveri? Po, atëherë kur e meritan dhe të shkruvet. Faruk, dalim pak atë tek politika. Do të jeni i kyçur në politikë? Po, jam antar i kryesisë Degës Lidhëkës në Vitinj. Dhe jam një aktivist, vëzhgjuar prej 97-s e deri më tani. Po pse gazeta? Çfarë të lidh gazeta tash me politikë? Do shkon ta kesh si mbështetje? Si shtytëse kështu, si forcë? Jo, realisht, nëse kthejmë në histori pak, unë në kohën kur kam punuar për presidentin Rrugova, është themelu një gazetë, në atë ku Pavarësia, dhe krejt rastësisht, unë kom kontaktu me gazetarë, njëri prej të në vjellë ti, dhe herëherë nga profesionit jam që nuk është nështë ai gazetarit, mu ka duk diçka shumë interesant, gazeta Gjeni dhe... Gjeni me gazetarin që të herët, më të shu që gazetarin do shta gazetar nuk është vetëm shkolla që të bënë gazetar. Realisht jo, do të maj që e dënë shkrimi dhe e për cilin për vimin. Keni pasë gazetën tema, po mos në delprej vazhdojmë aty tek historiku ku... Dhe aty kam pasë rast një ashtë disa publicist që në ruj respekt e sot e kësaj ditë me të ndjeri në Zmi Lukën, një publicist shumë i spikotër dhe shumë gazetar tjerë dhe mu ka duk shumë interesant dhe tani të tjeralisht nuk kam dhe i përfitim dhe nga bota presë. E më shtesë kryesisht do të me biznesin tem që e kam kompanin e ndërtimit, por e dua dhe rikujtoj se edhe lojme tjera, edhe webi, edhe televizioni, sa do që tjetë e zhvillume, teknologjia informative, digitale, unë jam shumë i tori argumenti shkruar, dhe nga e gazeta ma plëcanat ambicje, që është një gazetaria e shkruar, më duket që është shumë ma argumentu se më shumë misën e rastër. Për kjo këni posë më herë të një gazetë tjetër, ka qenë të tema, nëse një papaj. Ka qenë gazeta tema. Ka qenë gazeta tema, ditore, pas të ndë javore, dhe ne në atë gazetë kemë posë një politikë redaktur që po thuaj se gjithë shkrimet dhe gjitha ato analizat që kanë qenë drejt bashkimi trojëve shqiptare. Kanë shkru emra që nga Amerika, shqiptare, nga Kosova, dhe ajo gazetë undërfrej për arsye financiare. Realisht, në atë kohë është kanë problem. Do të thënë shkopu financiarën, të por ta është i talon pa gazetarinë, në thëtë që jeni antori kërësisë në radhe të LDK-s në viti. Pa. Si qëndërëm LDK-ja? Po të punisëm nga vitilja e këndaj. Po në vitin e realisht është mirë, LDK-ja, është fituse, edhe në përgjësi, LDK-ja është duke u pregadit të ashtetutje për zedjet parlamentare, shqirë një vullnet ku do është në Kosovë i elektoratit tonë, i njerëzve që kërkojnë ndryshim, sepse LDK-ja është prirë që të kryani stabilitet në politikë të kërëven, po pse jo dhe ekonomikë. Tani lideri unë është një ndër ekspert të ekonomisë, dhe ne po besojmë që është një alternativë shumë e pranushme për gjithë qytetarët e Kosovës që kësaj rolle LDK-ja të udhëheqë me qeverisin e vendit dhe të bënë një stabilizim ekonomik, po pse jo dhe politik, sepse jemi një ndër partit e para politike që kemë fillu me krijimin e shtetit që nga presidenti Rrugova e vazhdimësi nga leadershipi i sotshëm. Sikur se shifën disa thyre, disa përqoje të fliten apo portalet e ndryshme, Fatmir Sidiu, ku janë për afruar në të të qëndrimet e Fatmir Sidiu, në kenin ka kontakte tani, apo endë vazhdojnë ajo për ndasija me sisa mëstatës tjallit e presidentit Rrugova u Rrugovës dhe Fatmir Sidiu.
Realisht, unë nuk mendoj që janë disa shkrimet, disa politika, më në thonë, ditore, për interesat caktume, si nga rival tjerë politikë. Po kemi edhe në dopsi tona, të dëkëja, se nga i herë njerëz nuk janë të kënaqur me atë shka e posedojnë sot në funksionet e LDK-s. Mirë po, presidenti Sidiu nuk është ai që do të jetë pengese zhvillimit reformave të LDK-s. LDK-ja ka fillu me reforma pak nga dalshme, po besoj që shumë shpejt do të janë frikëdhënëse, sepse fillimi i një leadershipi si që është aktualisht Musa Wafa, i cili po viziton çdo dek, çdo nëndek, dhe po konsultohet si asnjëherë më parë me bazën deleguese. Dhe në skenën e LDK-s në politikë po ngriten njerëz që kanë vlera, që i don masa, që i don elektorati vet, dhe kjo nuk është pengesa se Fatmir Sediut, ase djalit presidentit historik Po të janë parë. afruar disi, janë do dalin në listën, prapë me listën, doktor Ibrahim Rugova, po Fatmir Sediu mund të krijojë ndonjë lidhje të mashtruar me Ugo Rugovën, ndonjë listë, do të dëmtonte kjo nëse do të ndodhë në këtë zgjedhje. Mesa dione, jo, kam provu dhe është po që nuk funksionon. Gjithë do kush, edhe djali presidentit të rrugova, me gjithë të autoritetin, gjithë do personalitet që ka dalë jashta kornizat të lidëkës, jashta subjektit të lidëkës, është prirë për më dështu. Sëpse lidëkëja dhe sëtë, u hiqet nga një koncept, që është koncept që është trashigun nga presidenti Rugova, ku në LDK do të kesh vlera, do të kesh merita, nuk është problem ngritja politike, deri edhe te kryetari i vendit. Asi sa Mustafa nuk ka orë nga qieli, dhe më thonë në kam prunë fundet e ti, strukturat, dhe sëtë për mendimin tem funksionan si një lider shumë operativ dhe shumë i qeshë. Sikur se nuk kanë ndikuar shumë humbja e qytetit tek presidenti. Humbja e qytetit Të kryetarin të pikë. janë shumë faktorë që do të analizohen. LDK-ja në kryqytet nuk ka garu realisht vetëm një subjekt politik, po kanë qenë ngarë gjitha subjekte politike kundër LDK-s, kundër i natit kryetarit tonë Musa Mustafa. Dhe njerëzit për një moment janë manitur dhe kam mendu që do të jetë një alternativë, po shihet që 100 ditë e parë janë të gabuar. Dhe ne nuk e kemi marrë komedisë tragjike, sepse në fundit LDK është prap forcë politike në Prishtinë, si në asamble, si në shumë. Është në pytje çështja e kryetarit, që kanë punu në atë ditë edhe qeveria dhe toka dhe nën toka, vetëm që ta dopsojmë Kush është nën toka, po flitet shpesh për nën leadershipin toka. e LDK-s, këtë rast të Mustafën. Po janë grupet të interesit që shpeshherë ju ka vonë në fojë se LDK-ja po bën ndërtime, se LDK-ja po bën kështu, po janë ato grupe të cilat i ka përkrahë qeveria dhe shpeshherë nuk kanë profil asni rregullore në këtë vend, që mbas lufta tek nejna, ne e dim, edhe kur kanë ndërprejt diçka, shteti LDK-s, kanë shku kërcënime deri te vrasja, është vrarë arkitekti, Recep Tukçi, dhe kërcënime të vazhdueshme për mbrojtjen e biznesit të në. Prishtinë do të thonë është vështirë mu kontrollu. Prishtinë ka biznese edhe nga jashtë Kosovës, që përdorin emrat të Kosovës dhe që zhvillojnë biznes në mënyrë më të paligjshme. Dhe krejt këto janë kanë ato që njerëzve ka i herë shumë njëcës ju ka pengu dhe të kërë në pushtetë Prishtinë. Për arsye se sa do që flitet e përflitet, është ajo që i kam mbulu senet me leqë, është të thirë në leqë dhe të thirë në transparent. Se atë, pse posynojnë që si pas disa informacione në ditëve të fundit të cilat na vijen nga portale të ndryshme, deklarata të ndryshme të
vetëvendosje, do të thotë, nuk po them këtë rast vetëvendos, po shtetit aktual në kryeshtet Prishtinës do ta burgosim sa më shtatë. Kemi argumente, kemi arsye. Do të thotë. Unë nuk besoj. Apo janë vetëm lajme bombastike siç ditë bëj. Por realisht kryetori aktual nuk mirret me punë konkrete që ka ngarku elektorati. Po mirret me thashë të thonë me njerëzve dhe do në ta ngrisin nivellin e vetë politik në fatkeqësi të dikuj tjetër, por në këtë rast nuk ka asni bos që mundet të thotë se ish kryetori i Prishtinës ka favorizu këtë ose atë ose atë. Le të provoj, na PD me dhe pishomi jetojmë në Kosovë që shkubon me dhe marketinget e gjyqeve dhe të heri lidhin e heri zgjidhin e loj loj skene, sepse të thash realisht, ne nuk kemi nëj medium që drejtuhet nga kjo nga ajo. Edhe rrytykyja dhe televizion e tjera herë ndikohen nga politika, politika që natën e ditën Zanzibar, ra qeveria, ungrit qeveria, hini presidenti një mujdit, shdrypi kjo president, krit këto jenë ato që, por butli është shumë i vedishëm, dhe unë besoj shumë me elektoratin e rëndykës, që kësaj rolle, ka me godit këtë qeverisit keqe, dhe rëndykëja të tjetë fitus. U kritikua shumë herë qeveria, thanë se u do të bën zgjedhje në shkurt, në mars, në prill, në thotë dhe për gjithë atyre gjërat e cilat u kritikua për keq përdorim edhe keq menaxhim, thamë ashtu, prapë se prapë, kur u kërkua një votbesim nga Alianca, nuk leqeti për krahjen edhe nga LDK-ja dhe subjekt tjera politike, më që unë i votës e mos besim. Nuk e gjithë i për asyri se LDK-ja ka një qëndrim për shpërbërën në parlamentit, dhe ka kërku që të miratohet edhe ligjin i zgjedhjes, të shkohet pak si me ren, dhe me ven, jo vetëm se sot ne do të ardhëjmë këtë qeveri, deri dje e përkrohim këtë qeveri, dhe mu pikrisht kjo është ajo që sot po punohet në këtë drejtim, nëse parti tjera politike janë të gatshme, LDK-ja është ajo që e ka planin për shpërbërin e parlamentit. Por ata dhe të adin mirë, sepse në këtë vend nga i herë mundohen me fshef senet, por nuk i nuk mundohen për arsye se ku përështë ka e vëshgon. Gjdo s'kejnë dhe gjdo ta kemë të levizjet e, levizjet e fundit të kryeministrit me premtimet e shumë do të në thotë prezenca ati mesin e qytetarëve, mesin e gjitha tyre të cilët kanë nevojë do të për një përkrave qeveritare tani që po ndonë, do të ndikoj kjo do një gjë në ngritje në PDK-s pas diskotës që bat në zgjedhjet. Realisht ai po mundohet me mbulu fatkeqësit që ju kanë kriju në partijin e vetë, që ju kanë ndohë një ndërë themelus të kryesor të PDK-s dhe që pindohën gjithë ditë, për përdor qeverin, përdor mjetët të qeverisë, duke e shantazhuar këtë popull se pjavres rrugat e bje rritë qmime tjerat dhe ka fillu një fushat hoptas po shihet mirë se po bën gjithë dhe ditë fushat për përdojnë postin e qeveris, postin e kryeministrit. Ne kemi takimet vazhdushme me komunat tona, me elektoratin ton dhe jem ka i spjegojnë pikë për pikë se kë miljardat nuk mund t'i men honë dhe ky buxhet që është thoshtë në Kosovë, ky realitet ekonomik që është në Kosovë, këtë dëmë që ja ka shkaktu këti vendit, aspektin ekonomik, ato shihen, gjithashtu dhe në atë politik, sepse kur i konvenon e përdor, Bruxellin i bën ato, kur dënë me shqit patriotizm, shet, mirë po, koha është e një ndryshimit, edhe ku është e një alternatives trej, cile për momentin është LDK-ja që ka pregaditje për me ndryshu këtë qeverisje në vend edhe për me bo një stabilitet ekonomik.
kemi ardha deri te fundi i emisionit, deshta vetëm një pyetje të kenë pak edhe tek biznesi, një afarist, një biznesmen, do të thotë këtu në Prishtinë, me pronë edhe në ndërtime të objekteve, ndërtime të larta, do të thëmë ashtu. Dhe ka pasur shumë zëra kritika që nga marrja e pushtetit nga Shpend Ahmeti deri më tani apo deri pak ditë më herët është dhënë vetëm një lehë ndërtimi. Sa dëmton kjo, do të thotë këtë pushtet? Realisht unë drejtoj kompaninë Numra Group, kompaninë e ndërtimit të lartë, të është biznes familjar, që punoj me vite dhe në Zvicër familja. Ka pengesat të para nga marrja e pushtetit për arsye se unë nuk e njohë mirë procedurat. Unë veproj në kodër planit rregullativ, dhe kam 4 objekte që mënyra më mirë e vlerësimit janë klientët e mi, cilët janë falenderus për shkaq që ju kom përmbaj qdo herë të rjumi. Kjo kam nga dalsu biznisin. Dërtim blaria në Prishtinë e lidhshme, po thëmë është një biznis shumë i mirë. Le të thotë kushtat. Aktualisht vetëm unë kam bi 60 punëtorë që morën në rruga dhe shumë tjerë. Dhe është një ngulfatje e papame deri me tashtë. Dhe kjo do t'i kontribuan negativisht biznesit, qytetit, po dhe vetë kryetarit aktual shpendit, cili nuk do të arrinë t'in kasën mjetët cilët jenë para po. Dhe do t'jeshin pengë shumë zhvillime dhe shumë projekte në kryqytet. Oralisht punoj në gos plani dhe jem shumë jetëtari asoj që të më respektohet kriteriumet dhe ligjet e ndërtimit. Bas ligjit tash që është aprovu Ministria e Ambientit. Dhe nuk do të ketë problem për mu, sepse unë i falim ligjit, rregullave dhe jo individit. Farë po të fanë të shumë që gjithë të kohë dhe ishit mësa fjerë një emisioni 4 orë në First Channel, shpesoj që të takohë një sërisht në emisioni të në tashmë. Farë në dhejit e ju e punë mërë. Më se dashë ishim me drejtorin e Bota Press, dërsa ju vazhën të gjithë dojnë me te për në ekranarë të televizijë, do të themi pas pak me lojmet.